أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. در شرمیت شود از مطر به سمتار میرس بود که می دست سانت نر فی مدت او دزوار وم ارد رنده چه تا دجم و نیر فیم تری بار دکت یاف نیه مسافیر شم تا و چند هفرین رم الله سبحانه و تعالی چه پر نمون دست سانت چه سانت تا که می نر فی مدت او دزوار و تن در ورن زانین مریم لومی تا اولوگم می تسیرن دوتا فلاسیم پر او دزیمین سای نی او دزیم شمی و چند چه بسای دم شبسای چه دو کمی çka të marim nga kjo intervist personte dhe lusim Allahun subhanu ta'ala që gjithmon do bijat në shoqëroj. E ne pa humbër ko të ndruarën e inkuadrojmë duke përshëndetur me selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Shumë faleminderit Mergim për ftesën që më bërë në radio. Është një kënaqësi e madhe për mua sepse duke qenë se kam punuar vetë në radio edhe kam qenë drejtues emisioni, jam shumë e lumtur që të jem e ftuar në radio. Nikosisht edhe kjo ndoshta më jep edhe një stres edhe më shumë se po flas edhe me një moderatore, okay? Kështu që po besoj inshallah kemi me kalu mirë dhe nuk kam bën ndonjë gaf të madh. Atëherë ndrumë. Do jetë shumë edhe bëni një punë të shkëlqyer, Zoti jash përbleft edhe ju dhon bereqet në emisionin tuaj edhe në të gjithë ata që po na ndjekin tani në këtë moment. Amin. Atëherë edhe një herë falenderoj që u bën pjesë e emisionit tash kënaqësi që të kam sonte mysafirën e Rafimit të Zotit. E prezantuam si emër me rrim e lumi, por ata që se njohin nga afër inshallah një biografi rreth jetës suaj. E ndrumë. Atëherë unë jam Mirjam Lumi. Jam teologe, kam bëruar për shkencët islame në Damask, kam qëndruar në Damask për 8 vite, ku kam mësuar edhe gjuhën arabe, edhe kam përfunduar edhe shkollën, më pas kam vazhduar master për qytetërim dhe edukim islam, që ka qenë në Turqi. Tashmë jam si mësuese fetare, si teologe, ku operoj jo vetëm në mësime në xhami, por se edhe në rrjetet sociale, pra në YouTube, në Instagram, në gjitha rrjetet sociale ku alhamdulillah Zotit që më ka mësuar Zoti që të njihem me shumë motra muslimane anë mban botë, ose pra jo vetëm në Shqipëri, sepse un jam me Shqipërisë, porse edhe në Kosovë, Maqedoni, Maltezi, edhe më gjerë, edhe në diaspor. Mirë, na treguat fillimisht se jeni kon moderator, keni qenë moderatore. Çfarë emisioni keni pas, çfarë drejtimi ka pas emisioni që e keni drejtu? Atëherë un kam patur një emision në radio pasi jam kthyer nga studimet nga Damasku, kam patur një emision që quhej Mozaik jetësor, e qen tek Radio Kontakti në Tiranë. Ka zgjatur diku tek 5 vite. Dhe më pas më është dashur ta leja, sepse se olla në jetë një vajzë të vogël, më është dashur që të shkëputem, por se që vazhdoj mësimi im pra fetar në xhamie dhe në qendra të ndryshme islame. Aktualisht, me çfarë profesioni, çka ushtroni, me çka mirëni, përpos videove, ndoshta që ju kemi çdo herë me neve në rrjetet sociale, a ka diçka tjetër që punoni? Atëherë, unë me thënë të drejtën, për kuriozitet të dëgjuesve, se e di shumë mirë që pra dëgjuesit e emisionit tuaj janë të shumtë. Pasi jam kthyer nga shkolla, përveç radios, kam qenë edhe një shkrimtare në revista, kam punuar në medrese të Durrësit, në Durrës, në Shqipëri, mësuese në xhami, kohët e fundit kam qenë punojse në ambasadën e Kuwaitit, ndërsa momentalisht dhe është hera parë që unë e them dhe deklaroj dhe po e bëjë në përmjet emisionit tuaj, jam transferuar në Britaninë e Madhe. Jetoni në Britaninë e Madhe, mashallah. Okay. Po, jetoj tani në Britaninë e Madhe, ku edhe këtu, inshallah me lejnë e Zotit, do vazhdoj që t'jem një mësuese fetare në përqendrat islame. Allahu ju shpërbleft. Kemi të gjithë shumë këshillam që keni dhënë për tjerat. Sonte, inshallah, do flasim për atë pjesën e udhëzimit tuaj, pasi që rëfimit e të udhëzuarve, synime ka që të njihet me shumë persona që e rëfejnë udhëzimin e tyre, kështu që rëndi personët për ju, mi jam i knaqër dhe i nderuar. E ndrume, si jeni njohur me fenë, kjo është pyetja e parë rreth udhëzimit, inshallah. Si jam njohur unë me fenë islame? Unë jam njohur me fenë islame në përmjet një mësuese, të fesë islame,
që Zoti e shpërblet dhe këtu i bëjësire që të gjithë kolegeve të mia teologe që asnjëherë mos ndërpresin thirrjen e tyre kudo që të jenë, nëpër fshatra, nëpër lagje, nëpër qytete, nëpër xhami, sepse mund të bëhen shkak që të udhëzohet një person edhe ai person mund të bëhet një udhëzues tjetër i fesë islame edhe të gjitha shpërblimet të shkojnë ty. Pra të gjitha shpërblimet tani që unë bëj të veti të shkojnë mësueses time që ka ardhur duke bërë mësime fetare në lagjën ku unë jetoja. Pra jetoja në periferi të Durrësit. Pra ishte një lagje e vogël, por se plot me jetë, me fëmijë dhe shkova që të dëgjoj, edhe pse nuk isha muslimane, por se, dhe më thënë, nuk isha paragjykime për asnjë lloj feje. Edhe kjo më karakterizon edhe tani që, pavarësisht se kush mund tjetë për balë me, asnjërë nuk paragjykohet nga unë, sepse është një zotë lartë që gjykon që të gjithë. Por se, më ka tërhequr jashtë mase, feja islame, bukuria saj, më ka tërhequr dashuria për Allahun, subhanahu wa ta'ala, dhe më ka tërhequr dashuria për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra kish të hapim i parë, pra në momentin që erdhe mësuesi dhe na foli për fen, nuk mbaj mend se çfarë ajo na ka folur, por se mbaj mend që sa herë që përmendej emri Allahut, u ndjeja një mallë dashuri në zemër. Të reguat që nuk jeni kon në fejnë një strame, në cilën fejnë keni qenë ndërruar? Kam qenë ortodoksë dhe kam qenë një praktikante, dhe më thë nuk kisha thjesht me emër, por se kam pas qenë një praktikante që shkoja në kish, lexoja Biblën, bëja ato adhurimet para lutjet për para gjumit, para buke, mundoja jashtë mase që unë të praktikoja çdo gjë që lexoja në Bibël, pra çdo urdhëresë, çdo ndalesë, mundoja pra që të isha një besimtare e mirë dhe e denjë. Çka ju ka mungu nga ajo që keni praktikuar që më pas vetëm keni kaluar në fenë islame? A mundeni me përshkruan ndoshta atë ndjenjen që çka keni kërkuar më shumë që vetëm elhamdulillah gjetet në fenë islame më pas? Më ka pas munguar, ose le të themi që duke qenë se unë isha një praktikante dhe më bënte gjithmonë përshtypje ose që ndjeje një lloj padrejtësie në fenë që unë kisha, që unë isha një besimtare e mirë, pra që u largoja nga çdo gjë që ishte ndaluar dhe në momentin që unë mund të gaboja diçka dhe shkoja tek prifti, tek ate dhe u rrëfeja, e më thoshte shko se të kam falur bia ime. Pa. Por se, në të njëtën kohë, edhe dikush tjetër pra që kishte bërë gjatë gjithë kohës gjërat të ndaluar edhe ishte sjell keq, kishte lënduar njerëz, kishte bërë gjëra që Zoti i thoshte pra në Bibël që mos i bëni, po të njëjtën gjë ai shkonte u rrëfente edhe ja falte ati. Edhe këtu thoja, domethënë çfarë dallimi ka domethënë pse unë duhet të jem domethënë besimtare praktikante dhe të privohem nga gjëra që ndoshta të gjithë moshës time dëshironin që ti kishin. Dhe unë jam po e njëjtë me dikoj që s'ka lënë gjë pra bërë dhe në një moment thjesht ai rrëfehet, i falet. Po. Pra ndjen një lloj padrejtësie. Dhe në momentin që futa në fenë islame dhe mësova rreth fesë islame se si njeriu lidhet me Zotin dhe se si duhet që të sillet, pra që gjërat që të cilat e i ka të ndaluara, në momentin që ndalohet me shpërblime pafund. Në momentin që i bën, duhet një pendim i sinqert që mos të kthehet sërish në atë gjuna, në atë gabim. Po. Sepse çdo herë pas që njeriu rikthehet në një gabim, sado që kërkoj falje ai dyfishohet, pra ka edhe gjuna të vogla, që janë gjuna të vogla në fen islame, por se duke i bërë vazhdimisht ato kthehen në gjuna të mëdha. Sepse vazhdon njeriu që nuk pendohet dhe vazhdon duke bërë derisa ato bëhen gjuna të mëdha. Pra që e kam parë që Allahu është i drejtë, pra këtë e pash në fen islame që Allahu është ai shumë i drejtë, nuk i bën padrejtësi askujt. Pra çdo kush që bën një të keqje, do ta marrësh problemin në këtë dynjë dhe në botën tjetër nëse ai nuk shpërblehet, nuk pendohet, më fal. Ndërsa një person i cili është bindur Allahut dhe është larguar harameve, Allah do t'i japi atij qetësi në zemër, do t'i japi begati në jetën e tij në këtë botë, edhe në botën tjetër do të ketë xhenetin.
Pra, Un, po, ndjeva po. atë ndjesinë e bukur të drejtësisë. Unë para vete këtu e kam emrin Allah të subhanu tala e el adel i drejti që nuk ndikohet nga ndjenja dhe emocionet që dikuj t'i bëj pa drejtësi për shambal. Unë po besoj shumë që atë qëtsin dhe drejtsin që e ke kërku e ke gjithë të këto cilësit e Allah subhanu tala që përshdo kënd e jap drejtsin apo jo? Pa tjede. Mirë, atërë, cile u kënaj momenti parë që jeni konvertu dhe si ka ardhë puna që diri të konvertimi? Me hëndë drejtë nuk e zgjatur shumë konvertimi im, pra që në momentin e parë që unë kam shkuar tek mësimet fetare të mësuses që vinte në mësonte, kam pas marrë disa libra që ishte në jetën e profetit a.s. dhe në tauhid, pra që është një shmëria Allahot, cilësit dhe emrat e ti. Kur kam lexuar historinë, biografinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, jam mahnitur, kam ndier një ndjesi që ky nuk është njëri i thjesht, pra që me të vërtetë që është profet. Një person me kaq bujari, me kaq mëshirë, që të ketë gjitha cilësit, pra që të jetë i dashur me vajzat e tij, me bashortën e tij, të jetë një udhëzues pra shteti, kaq modest, pra të gjitha ato cilësit e mira të bukura që Allahu i ka vënë çdo person në natyrshmërinë e tij, dhe më pas ka ardhur shejtani duke ia ndryshuar. Pra jam kam pasur një domethënë një pëlqim jashtë masë të madhe, domethënë profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, po ashtu edhe për cilësit dhe emrat e Allahut që patjetër kanë atë perfeksinë e tyre që njeriu e gjen veten pra tek të gjithë emrat Allah subhanahu wa taala dhe ndjen që ka një Zot që kurse si domethënë nuk bën padrejsi, që e mëshiron krijesën e tij dhe që Zoti neve nuk na ka krijuar për të na dënuar, përse na ka krijuar që ne të jemi të lumtur dhe të fitojmë xhenetin. Kjo ka qenë nisja, domethënë leximi i librave. Pastaj ka qenë shumë e thjeshtë, pra jam bindur dhe kam gjetur atë qetësinë shumë shpejt dhe kam shkuar tek mësuesja dhe më ka thënë që Miriam, do fillosh tash që të falësh, do futesh në fen në radh të parë, edhe kam thënë shahadetin. Edhe kur kam thënë shahadetin, e kam dirë që zemra po më del vendit. Dhe më thënë një emocion shumë i papërshkruar dhe papërsëritur. Sa do që tani mund të thua shahadetin gjatë gjithë kohës, përse asnjëherë nuk është si hera e parë. Dhe pastaj kam filluar, dhe më thënë kam pësuar surën Fatiha dhe kam nisur namazin. Dhe më kujtohet se tani hera parë që unë kam falur, namazi parë që unë kam falur, ka që namazi akshamit. Edhe të betohem në Allah, dhe më thënë që unë momenti që sa kam thënë Allahu Akbar, unë nuk më mbanin këmbët, dhe më thënë u dridhja, komplet trupi më dridhte. Dhe më thënë të mëmë e kam dira të prezencën time për para Allah, subhanu të ala, dhe që pëndohë diçka me mua. Dhe më thënë, më vinte të qaja, u dridhja, më rrihte zemra shumë shpet, dhe më thënë, ndjesi, dhe më thënë, nuk e di, jo frike, nuk ishte frik, ishte mall dhe dashuri. Pa. A mundesh me na tregu, nëse të kujtohet, apo besoj që po, lutja e parë në sejgjë dhe në parë, kur e ke bo, cila ka qenë? Çka ke thonë në sejgjë dhe në parë? Sejgjëdja, ose duaja ka njësër me mua, dhe më thënë, që në namazet e para, subhanallah, dhe madje aq shumë më pëlqente namazi, sa që nuk ngopja më me 5 vakte, por sot qoj edhe falja namaz nate. Edhe duaja ime ka qenë, o Zotë u dhëzoj familjen time. Edhe alhamdulillah, Allahu u dhëzoj që të gjithë, vllajimi më dhe Hafiz Kurani, mashallah. Edhe babai palet në nash me shami, pashtu dhe më thënë edhe nusja vllajt, edhe fëmijët pra që janë praktikant musliman. Porse, alhamdulillah, që kjo është mirësia e parë që Allah të të dhëzoj familjen. Si ka qenë reagimi familjes kërë kanë kuptu që je konvertu në fejnë islame? Nuk më kanë marë për seriosisht, duke qenë se kam qenë e vogël, kam qenë 13 vjetë. Kanë thënë hajtë dëse, e kanë nga shoqet, është ndikuar nga shoqet dhe të alerë. Porse, kjo është
çështja e besimit që njeriu kur i futet besimin në zemër, nuk mjaftohet vetëm aq, por se ndryshon edhe sjelljet. Pra që unë fillo duke ndryshuar sjelljet, nuk kam pas qenë në shkollë, kam pas qenë shumë tip i shoqërueshëm. Pra që kisha shoqëri nga djemtë, nga vajzat, gjithë klasës që ne që konsideronim si vëllezër, por se filloi që të distancohen. Fillova mos të vesh më rroba të shkurtra, u vishe më rroba të gjata, edhe pse ishte verë, unë vishe më mëngë të gjata. Pra fillon duke para të sjellit e çuditshme, edhe pastaj fillon duke më pyetur, por se alhamdulillah që mami, alhamdulillah, është para që ka filluar namazin dhe ka qenë një mbështetje madhe për mua. Pastaj kanë filluar të dy vëllezrit, se kam dy vëllezër, ndërsa babi ka qenë kundërshtari im më i madh. Nuk e ka pranuar gjë të tillë. Jo se ai vetë nuk deshte, por se ka qenë shoqëria që ndikonte shumë për komshinjt, kushërinjt, fisi e njerëzit, duke folur që çfarë po bën, domethënë se duke qenë se ishim ortodoks, mendonin që unë tani do bëhem murgesh. Pra, do vesh amin, si edhe nuk do martohem, do rri në kish. Po. Dhe nuk e kuptonin që vjeta në Islam vazhdon, pra edhe nëse vën mbulesën, martohesh, krijon familje etj. Juve, do më thonë jetën e jua, ju ka ra që me i përjetu dy fetë, do më thonë me jetu në dy fe. Po. A mund të shme në bërë një përshkrim për shambull jetës në fe në kalume dhe për shambull Islamit? Si ka qenë një ditë për shambull më herët edhe si është tash? Ka qenë, për mendimin tim, ka qenë si nata me ditën, edhe pse unë e përmendoj që unë kam qenë praktikante, të më thënë isha besimtare dhe një besimtare e mirë, pra që i zbatoja urdrat që ishë në Bibël, nuk isha thjeshtë e lezoja dhe nuk shkoja në kishë e tjere, por se më përpara kam qenë shumë në dilema, kisha shumë pyetje në kokën time, nuk e ndija, kisha një boshllëk të madh në shpirt që nuk kisha mundësi që ta shpjegoja. Edhe pse, domethënë kjo ka qenë edhe ajo një pikë tjetër që nuk kisha asnjë lloj mungese. Pra që kisha një shtëpi shumë të mirë, kam pasur dhomën time. Pra kishim shtëpinë e madhe, nuk na mungonte gjë as në veshje, as në ushqim. Në shkollë kam qenë një vajzë pra studioze që kam qenë e para klasës, pra që kisha vëmendjen edhe të mësuesve, respektin e tyre, të shoqërisë, kam qenë shumë e shoqërueshme dhe ndihmoja shumë shoqërinë time, pra që nuk kisha gjë mangët nga ana materiale apo nga ana shpirtërore, në kuptimin që njerëzit ose shoqëria më donin dhe i doja. Pra kisha diçka që më mundonte. Kisha një boshllik në zemër që thoshe, pse unë po ndjehem keq? Tash okay, unë dola me shoqet, erdha në shtëpi, hëngra, bëra detyrat, i bëra të gjitha, çka ka mangut? Kisha diçka e ke pra që njeriu kërkon edhe nuk e gjen? Po. Ka diçka që mungon edhe nuk e dim se çfarë është ajo. Edhe ky boshllëk nuk u mbush vetëm se kur unë u futa në Islam. Gjëja parë që më u mbush zemra plot, u mbush shpirti plot aq shumë, saqë unë isha aq e vogël, pra pastaj isha 14 vjeçë, pra, sepse zgjati një vit kjo çështja e ndryshimit. Do të isha 14 vjeçë edhe thosha bësha ato duan që përveç udhëzimit të prindërve, o Zot. Këtë edhe këtë qetësi që unë ndjen në zemër. Pra që unë kam bërë dua që unë të bëhem mësuese fetare. Edhe si që unë të mësoj të tjerëve islamin, që ose unë nuk e mësoj islamin me baza. Edhe këtu ka qenë, do më thënë, ajo vendimi im që unë të shkoj, që 14 vjeqë kam shkuar në Damask për të studiuar fenë islame. 14 vjeqë? Sepse e dhja shumë, po, që 14 vjeqë kam shkuar, sepse e dhja shumë që unë posë mësoj islamin, okay, unë e doja diçka, do më thënë, po ka dalim që ti ta duash, po s'ke si t'ja mësosh, si t'ja shpjegosh të tjerve. Do më thënë që ndje unë i si unë, bë një gjëra që i bëj unë që ju të ndjeni të tillë. Por se alhamdulillah Zotit që Allahu e ka parë atë dashurinë time të madhe për fen, sinqeritetin tim që unë kam patur, edhe më mësoi Zotit që unë të shkoj të studoj për këtë fe, edhe të vi pastaj në Shqipëri dhe t'ja mësoj të tjerëve. Çka ju ka ndryshuar udhëzimin jetën e juaj?
çka ka, diçka që thoni, ullëzimi ma ka ndryshu këtë, pa. Më ndryshuar çdo gjë, bot kuptimin e kësaj bote, mënyrën dhe më thënë e jetesës time, Islami është katalog për mënyrën se si tjetosh. Njerëzit tani mundohen që të ndjekin këngëtar të ndryshëm, njerëz pra që janë të famshëm dhe shikojnë çdo detaj të jetës së tyre për të mësuar se si të jetojnë. Por se vjen re që pastaj në fund fare del ky person edhe thotë që un kam depresion. Un nuk jam i lumtur sado që kam milionat. Pra edhe prap njerëzit zgënjehen, ndërsa Islami është se si ti të jetosh pavarësisht situatës se si mund të kesh, pra mund të jesh një person që nuk ka çdo gjë në dhe patjetër që ne në këtë jetë nuk jemi në xhenet, jemi në dynja. Kështu që do kemi patjetër gjëra mangët, gjëra që nuk kemi të plot, por se ne na plotson çfarë? Besimi në kaderin e Zotit dhe bindja që kjo që mua po më jep Zoti është më e mira për mua. Pra që më ka ndryshuar këtë but kuptimin e jetës, si të jetoj e lumtur, si të jetoj e bindur me ato gjëra që kam, si unë mos të ankohem asnjëherë, domethënë dhe të jem më tepër falënderuese sesa të jem një person që ankohet për mangësitë që ka. Pra që është një ndryshim rrënjësor në jetën e një personi. Sepse njerëzit tani domethënë më tepër në momentin që i vjen një vështirësi nuk dinë se si të dalin prej saj. Në momentin që më bëjnë një gjëna nuk dinë se si t'ia falen vetes atë gjë. Kështu që elhamdulillah Zotit them që jam 360 gradë nga ajo Meriem që kanë qenë përpara dhe elhamdulillah pasi jam futur në Islam më janë hapur syt, më janë hapur ato syt e zemrës më sakt. Edhe elhamdulillah që në jetën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ne kemi shembull për çdo gjë. Domethënë shembullin se si jetojmë në të gjitha dimensionet, pra si bashkëshort, si prind, në punë, me kolegët, me shokët, me të gjithë. Po. Nëse dikush kish kërkuar që më përshkruaj ëmbëlsinë e Islamit, si do e kishe përshkruar ëmbëlsinë e Islamit ndërmë? Ëmbëlsia e Islamit është aq shumë e kënaqshme edhe aq shumë e dukshme sa që asgjë e kësaj jete nuk do të fuste në sy në qoftë se ti nuk do të ishe musliman. Pra ky është përshkrimi im. Pra që ti mund të kesh që të gjitha të mirat e kësaj bote, por se në qoftë se nuk ke Islamin, nuk do ja ndjesh lezetin asgjë as fëmijëve, as bashkëshortit, as familjes, as punës, as një lloj gjëje tjetër. Pra që Islami është esenca e ëmbëlsisë të kësaj dynjaje. Kjo dynja është e hidhur. Kjo dynja është e vështirë. Kjo dynja është e ulët. Pra ne edhe në gjuhën arabe quhet dunja. Dunja do të thotë diçka e ulët, diçka e poshtër. Edhe Islami është e vetmja gjë që e bën njeriu krenar, e bën njeriu të fortë përballë çdo sprove, e bën njeriu që të jetojë ëmbëlsinë e besimit edhe në sprovat e tij. Pra edhe kur është i sprovuar, patjetër që njeriu mërzitet sepse është njeri, por se ka atë qetësi në zemër që ka qenë caktimi i Zotit, kështu që unë jam i qetë. Pra as nuk e fajson veten për vdekjen e dikujt, as nuk e fajson veten nëse ndodh diçka e madhe dhe ai nuk e kishte në dorë, pra që është ajo të okulli, pra që t'je i dorëzuar komplet para madhështisë së Allahut subhanallahu te kjo gjë që ty eviton depresionin, të eviton vetfajsimin, të eviton atë si thon dobësimin, që njeriu është i dobët, por se të eviton që ti të jesh më i dobët se edhe krijesat e tjera që Allahu i ka dhënë logjik që janë kafshët. Një pyetje që ndoshta në sy të tjerëve mundet me përmend dikush, me thon dikush çka ka ky ignorant që e bën. Te kjo pyetje po besoj është ëmbëlsia përgjigja e çdo musafiri. Nëse dikush u kish ofruar një shumë të madhe të parave me qëllim që me u braktisë nga ullëzimi, nga feja, çka do i kishte dhënë si përgjigje. Ndoshta nuk jemi në këtë kuptimin që ne po e krahasojmë paran me fenë. Por që përgjigja çdo musafiri është atë që ëmbël, sepse e jep nga shpirti, e jep nga zemra dashurinë që e ka për fen, që nuk krahasohet me asgjë. Unë personalisht si Meriem, do ta konsideroj këtë gjë reale, edhe do bëj një bashkëbisedim me personin që po më ofron parat. Edhe në momentin që do vinte ai personi, edhe do më ofronte ato parat,
edhe unë do t'i pyesja. Okej, unë po i marr këto para, por e ti, a ke mundësi që unë të t'i jap ty mbrapa këto para dhe të m'ja për sytë tu? Pa. Ose të m'ja për mushkrit e tua, të m'ja për veshkën, të m'ja për mëlçin, të m'ja për këmbët. Dhe më thënë që këto janë gjëra të trupit. Pra, këto janë gjëra trupore, janë diçka domethënë materiale. Me sa do që të qofshë me vlerë, janë kalimtare. Po, edhe jam shumë e sigur që askush nuk do shiste syt për 100.000 euro, apo edhe për 1 milion euro. Nuk do shiste dikush mushkrit, sepse nuk do jetonte dot, në qofse do jipte domethënë 100.000 euro. E do i thosha përderisa ti, domethënë i quan pa vlerë këto lek në krahasim me ato gjëra që ti ke, që kush ti ka dhënë ty ato, që është Allahu. Dhe përderisa mua Allahu më ka dhënë besimin, Islamin, që është gjëja dhurata më e madhe që mund të ketë dikush në jetën e tij, është që Allahu ta bëjë atë musliman dhe ta njohë Allahun subhanahu wa taala. Nuk ka krahasim, domethënë me gjithë dynjan edhe çka në të. Domethënë, sikur ta japin gjithë dynjan komplet, gjithë rruzullin toksor, edhe bashkë me çka në të, me vila, me pasurije, me florinje, me diamante, me kristale, me të gjitha, pra imagjino. Po. Të gjitha? Po. Asnjëherë nuk do të ishte e barabart me dhuratën që neve na jep Allah subhanahu wa taala, që është besimi në të. Kështu që kjo do të ishte përgjigjja ime për personin që do më ofronte diçka. Bim që unë të leja fen time. Pa. Që asë e qoj asë në ëndër nuk e qoj, nuk e sho. Mirë, po flasim inshallah dhe po japim një mesaj për ata që nuk janë të udhëzum në fejm, ose po ajlojnë që haqë sot dajtë nesër me fillu falin e namazit, me këtë pretekstin inshallah do filloj, për shambull. Po, atyre po e mbyllim pra me këtë pjesën e këshillës së fundit, dhe unë dhe të thoja që të gjithë, që gjë që mund të përjetosh në këtë botë është pikërisht lidhja me Zotin. Ti për ulesh Zotit dhe bie me kokën në sejdë, pra që ta vesh ballin në tokë, duke adhuruar Allahun një dhe të pashosh, do shikosh atë qetësimin shpirtëror që ti do ndjesh. Do shikosh se sa ti ke humbur kohë deri tani duke vrapuar, duke luftuar në këtë dynja, pra që është kaq e pavlerë, duke luftuar kaq shumë për çfarë, që ti të kesh mundësi që ti jetosh, pra për të ngrënë, për të pirë, për të veshur. Ku pjesa e rrezikut është në dorë të Allahut, pra që rreziku është e vetmja gjë që të ndjek ty. Pra ti nuk e ndjek riskun, risku të ndjek ty. Dhe risku të ndjek më tepër se çfarë të ndjek ty vdekja. Pra në momentin që ty të shkëputet risku të kap vdekja. Dhe risku vjen nga Allahu subhanahu wa taala, pra që ti nuk ke urdhëruar që të bësh asgjë tjetër përveç që ti ta adhurosh Allahun subhanahu wa taala. Në momentin që ti do adhurosh Zotin, ashtu siç do të vijë risku ande nga nuk e pret, edhe të ndjesh atë ëmbëlsinë e punës tënde, e riskut që vjen, dhe të falenderosh Zotin sa më shumë. Për personat të cilët e vonojnë namazin, bëjnë gabimin më të madh të jetës së tyre. Ata deri tani nuk kanë jetuar. Domethënë mendojnë që mund të kenë arritur 30 vjeç, 40 vjeç, që kanë jetuar pra 40 vjet, por në realitet ata nuk kanë jetuar. Kur të provojnë që të falen, do e kuptojnë që tani kanë lindur. Do e kuptojnë që tani ata pra i ka ardhur jeta. Është ringjallur shpirti. Ti në momentin që je mërzitur mund dalësh me shokët, mund të hash diçka, mund të udhëtosh, por se këto janë gjëra materiale. Pra që mund të të japin kënaqësi momenti, përse prap po ta vesh re, në qoftë se je prap i mërzitur dhe prap shkon, del shëtiti ose shkon tek njëti vend, nuk të pëlqen më. Prandaj edhe njerëzit të cilët janë shumë të pasur nuk ndjenë më kënaqësinë e asgjëje, pra as ushqimi, as të veshjes, sepse kanë mundësi që të blejnë çdo gjë, kanë mundësi që të hajnë çdo gjë, kanë mundësi që të udhtojnë kudo që të duan, si kanë që të gjitha materiale, dhe nuk i hyn më në sy asgjë. Porse një besimtar që adhuron Allahun subhanahu wa taala do ndjek kënaqësinë e çdo gjëje. Pra, momentin që
Allahun dhe ka dhe pasuri, dhe ndje sërë që del dhe sërë që të falendroj Allahun, ka për të shtuar edhe bereqeti, edhe mirësia, edhe besimi. Kështu që në qofë se doni që të ndjeheni të gjallë, edhe të shijoni edhe këtë botë, edhe botën tjetër, duhet pa tjetër mos të vononi lidhjen me Zotin që është kryesorja namazi. Është e vërtet që njeriu është besimtar dhe mund tjetë me zemër të falendroj Zotin gjithë ditën, përse nuk mjafton. Duhet pa tjetër aji besim që është në zemër të reflektoj në gjymtyr, në sielje, në fjalë që ti e duke folur. Lusë Allah subhanu tala për të gjitha ta që përna gjë në këto moment, Zotin shala e dhënd udhëzim të shpejt dhe ëmbëlsi e besimit dhe adhurimit të Zotit. Amin. Endro, me faleminderit shumë që bane pjesë e emisionit për sonte, ishte knatësi e veçantë për mu që kisha pjesë e këti emisioni. Për fund, nëse kemi haru diçka me ju pyet që mendon që është rëndësishme me tregu për dëgjuesit, mendon në rregull, për ndryshem, Allah ishte përbleft. Shumë faleminderit për ftesën në Mërgim, ishte knatësi ime që tisha me ty në emision. Mendoj që i kemi thënë të gjitha, gjithsesi inshallah na fton edhe herë tjetër dhe pa, flasim përsëri për gjëra të reja. Allahu i shpërblet, faleminderit shumë për pjesëmarrjen edhe një herë dhe u takofshim kështu me projektet hajre gjithmonë. Nga qyteti i Prizrenit, ju përshëndes. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum selam wa rahmatullahi. Adërdoj shurmiq, ka që përsonte, ju faleminderit gjithë juve që qëndruat këto minuta me neve. Dhe ne në rëfimet të udhëzuarve takohemi në javën e ardhshme, inshallah. Zoti ju shpërblet gjithve, natën e mirë, selam aleikum, rahmetullah.